Kush për të thëtë? Për shka e mune këtu? Për të marrë me veti? Mi që e të forë për zëtë. A e din t'i zgjistrë së nështë që ka të fishu në mërë në zëllë. Një, dy, tre, dy, dy, tre. Tre, dy, tre, katër, dy, tre. Hajde, Valmer! Kë kushtan? Dhe qenë më arka. Lufta me keqja është e që bëhet në kulmin ton biro.